Nu pe godiri dată. Ură. Cam tremoi, ce spădol. Po, to... Po, bine, nu? Po, kështu, s'ke ma leje? Qa leje? Të kështu ma leje? U s'ka ma leje të baba im dhe ma leje të edira, mu? Edi të s'ka rrug. Urdo? Unë ja pa punët, ja pi punë, mua të ha punë të shqie, ma i. Për ndim, kërko një ndim nga rajoni, për ushqime, se jam fare. Nuk e një 50 familjes në një të afrë më të mundu? Nuk ka, nuk ka mundësi, nuk kam. Nuk lejohet të shkoni juve për tila veprime të bësh, sepse është dëmshme, sepse virusi ka për moshtet të thotë mjekësia. Po njeri u kur ka nevoj, dhe bëjt gjdo halë. Se s'ka, unë jam i vdekur fare, i paralizuar. Në të shkujdesë, mos të dalë që jashtë. Me në telefonin të bashkisë, bashkia që e gacme të vinë për të mimoj. Po s'ka mas telefon që ti marë. S'ka mas telefon që ti marë, se jam i kputur fare. Kujdesë, dole, kujdesë, kujdesë. Në dalë sot, jeni besë njës besë. Që? Ke marë le këshu për dalë jashtë, së njësë për dalë jashtë. Ke marë le... Jo. Për bëjt që pak më tatime të në drita, ato... Nuk e një stjeti? Vërda? Nuk e një stjeti pagun? Po jore, unë edhe plaka, ja, ja, librezët, ja. Edhe të gjitha që pagohet që kisha lek me vetë. Nëse nuk e lejo të dali mosha e tretë vëndaj? Po që do bëjme, po këto duen? Ja, i duhe i këto, që të bëjme? Që si më shumë rezikohet mosha e tretë nga virusi sa? Mëndaj, du të keshë kujdesi, mos të dalësh. Jo, rëfane, për një dalu, mosha ime e ta që përqa të dalu, më për lëzë të dokre, unë jam 8-10 i kalova. Të rizikot kjeta, thuët se moshët e të dhe janë që më të rizikot. Po mire, ty të falim deri që thua e drejta shuë është tëre, po ja, duon pagura do, edhe ta dish mirë ti, unë, akoma të sot nuk i pagua. Jam i detyro, shuë. Më kishin logritur ka bimë letati bjetër i riu më dorën sot do dhe 100.000 lektira. Unë si kisha me vete, do dy të rohem të vi një dit tjetër, ja. Nuk e në një familjare të afrët që juve të obek të shërbim? Po jarë, ku ka unë e familjit kam Greqie të dy djemët edhe vajtë në tre. Po e di e unë jam vetë interesuar, po qa do bërë. Bashkia ka për ka njësë, grupe njësës të cilët njëmojnë në shtesat nevojë se që jeni u vëshemë. A ma në gjithë fillim më mori njeri në bashkia një vajtë, me tha ke njeri shu, e gjoha për asu, e që marrë gjalli njerë në Greqia në telefon. Ti e ke marrë e telefon? Ate? Ata e në grupë punët cilët dalin me njëherë dhe i ndimoj njëve. Gjore, po i mori djallin telefon dhe ne nuk kemi drejta atje, ta ato ndima ta janë bastë, atje ku jeton, ku ashu, ta, nuk kemi ne atë, ta ja.